çdo kosto e rrymës e veri, e ngarkuar për të paguar nga kosti, ka qenë një vendim nga zërreja i cili është marrë në vitin 2017. Sa 2017. Ka kushtu kohën e juj? Dhe ajo është vërtet që ka pas kosto. Sa? Por ka qenë një trashëgimi nga e kaluara. Sa ka kushtu kohën e juj? A trashëgimi të kaluarës, një defekt, i është lënë që nga pas lufta. Sa ka kushtu kohën e juj? Ja, ato nuk madhët ashtu. Domthonë, ju duhet ta... Ju duhet ta përsëritni tjera 400 milion e të ju nuk madhët ashtu. Pyetja do duhet ishte korrekte. Sa i ka kushtu Kosovës? Sa i ka kushtu Kosovës? Një vendim, për t'ja u paguar rrymën në veri që nga pas lufta. E para, e dyta, ka qenë e rëndësishme humbje, parandalimi dhe zvogimi. Shikë, që është kjo pyetje, sepse ne nuk na ka kushtu. Ne na ka kushtu 400 milion euro që nga pas lufta. Deri me? Duhet jetë deri në momenti kur efektivisht është rri sovraniteti i Kosovës. Pra, i gjitha ato përpjekjet në atë pjesë. Sovraniteti është në 2008-ën. Ajo është një mendim i juaj. Jo, në di kur është pavarësia. Po, do vonë, dy është... Menime për menime, kontinë, unë nga flasë fakte. Po, ju e dini që kur është pavarësia, për dy kapacitetet të rëndësishme të energjisë. Sa ju ka kushtu juve për herë 12 për të pësë? Cile për qashtë kjo pytje? Nëse ka, po thua ka kushtu 400 milion, rryba më veri, për cilën periud? Nga periuda, dere në moment kur ka fillu zbatimi i marveshët, të cile kemi zbatu ne, kjo është kostë, ja. Kostoja, shpenzimet, edhe kapacitetet interkonektive, ka që është kostoja. Këto duhet mbaten nga profesionistët. Me fjallë tjera e ka spekulion, lidhë e s'ki. Edhe një artë lutëm? Nëse po thu 400 milion ka kushtu, ka e ko prej ordin që kjo shifën? Ju thatë që është... Ka e ko, qysh, merre, lopsin, letrën zbërtheje, ka e ko 400 milion? Jo, të është gjë. Ti e bërë një pretendim, tha e ka spekulon se lidhë e s'ki. Unë e menoj që ti e ka spekulon edhe lidhë e s'ki. Unë i qej kam të lidhje edhe dëvërime. 400 milion euro ka kushtu. Qëra, veç ta korektojmë... A ka kushtu 400 milion euro? Pra veç të pak. Dëma, unë e menoj që ti e ka spekulon edhe lidhje s'ki. Perfekt, që urno demantojnë. Që ta shumë, unë po demantojnë ty. Mrena, qeverisë i sui, so ka kushtu. Që po demantojnë ty. 300 milion euro është pagesa si pas kostit. Kjo është kostoja. Këtë deklaratë nga pas lufta dhere në vitin 2022. Kosti po thot 300 milion. Veç një moment. Këto burime, në dy burime, është Ministria e Ekonomis edhe Kosti kanë zhjetë deklaratat e njëtë. E dyta, është të gjitha kapacitetet interkonektive të cilat Kosova i ka humbër për shkak të Serbis, si pas kostit, jenë bi 100 milion euro. Perfekt. Pra kjo është të gjithë kostoja që Kosova e ka pas që nga pas lufta. Deri me? Pro, deri në vitin 2022. Kjo është e tëra kur... Deri sa kur ne kemi fillu me e parandalu këto. E kemi trajtu pra si qështë. 2021, 2024, so për e këtune 400 milionve, jonë do një shkaktuar në kone qeverisë jësui. Unë për të thonë, kështu. Tash, unë t'i dhash burime ty. Të tregova cila është. Pra i pas në do lidhje. Dhe... Ju duhet shkoni të ashtë t'i verifikoni dhe në emision e radhës të në që më falni po së pas në pas lidhje. Mose në glizhë, sepse ki jetë po ashtë dhe përgjithsi si opinionist, opinionist bërës, një nga problemet më të mdoje në sektorën e energjisë ka qimë pikish kjo. Kosto, jashtë zakonisht e madhe për konsumatorët e Kosovës dhe për qeverinë e Kosovës.